Bile bile kanjëherë dhe po na duket edhe menja po na me, mos janë motra. Që po shkojnë që kaq mirë. Po dhe fort mirë po kalojnë. A mblidheni ende mbrëmjeve bashkë, sa me këndu? Po çdo natë, çdo natë, kur e kem të lirë e kam fjalën, për shembull. Çaj? A është çaj në familjen tënde? Tuajën, më falni se. Ama në punë, vaj mos me konë. Po çaj bilas nuk rrihet. A qet ndonjoni prej juve çaj në mramje? Po qesmi. Gjithë. Po qesmi. Çaj, kafe, ma të do, gjitha pijet. Cili ndihmon ma së shumti bashkëshortes? Jo, çaj nuk ke puna në më çaj. Grave ju qesin çaj që tërkuj ju. Ani dhe me rëndësi grave, mjafton. Jo, jo, unë ju ndihmoj. Unë, unë, ma së shumti. Ah, super. Që neve na ka rënë me nejtë shumë edhe vetë, nëpër koncerte, nëpër jashtë e gjithkon. Kemi nejtë, edhe jemi mësuen me bon vetë edhe punën. Po. Nuk jem varun edhe veç prej bashkëshorte. I dim i bo. Se ka herë po i ndhuhen, tani po duhet vetë, mi pregadit ushqimin. Mos jam.